Чеп, удова, упрешам. Понима? Едно ти ми ми. Шо ма ванторе ста да те лјоди? Шимче, пашкој на Приштин бре се сака. Кадали, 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 нарбан. Пичаке орла, пичаке орла, чу си је? Ај мина, полјодеш, чеки пун, вешендет. Фали, фали, се скоку тема, фали. Nona, sa të paskaj. Jemi djali që djali, jemi kje qik është. Selimi, bab, Feridja jam. Feridja. Feridja. Mashallah, mashallah, mashallah. Kur ke orë? Qështë ti, qështë? Pa e mirë, pa punë, qështë se kej dyja jamo. Kur ke orë ti? Mashmi, ha? Kur ke orë? Po, se unë e para të dite i thash genci që genci mi thonë vjollëses, vjollëse mi thonë ati djollit shoqet, që a i djollit shoqet më orë mi thonë ti pa i zgaran s'ka thonë duf genci apet mi thonë vjollëses, vjollëse mi thonë rozës, rozëra me dojnë balkar me thirë, djollit shoqes, a i nuk niti me të porin. E ka thirë me dyte nuk niti, me trete niti, pa tha jollës ka nërëm halose, pa ta bo dorë, bile për tyje, pa ta prej nik nuës. Zoti dash bashkë. Faleminderit, çojmë për të serdhës. Po, ja, na erdhëm vonë. Vonë na erdhë, aty patëm hungër edhe. E, bani doma, e. Çana vlodë binë vota. E, bashkë ne piuj. An, hajt. Hajt, hajt, hajt. Ja shkolla. Gjatë pas ty na shok. A dashni le, shiç. Kush shpreh çike far djalë me këtë ripin këtu, po me këtë ripin këtu, ai po ndoqi ty garant të kësht. Jo, jam jashtë ai tjetër. Po pse dieta i krye këni citatë është po dieta. Ka gon këy kanona vet. Shok, kojtë kë. Këtë djali? Ha, këj Prishtinë, Prishtinë. Prishtinës? Ja, dhe që i kanë të ka djali i Prishtinës që është ka gjujë, që është ka gjujë? Që është me gjujë të babë, se që është ditë një gjujë të asot? Në shërdhësht, në është ka gjujë, se shkaj me piju, shka piju dhe t'juj. Qe bre babë, shkova? Abre, shërdhë, që e kam që qikë budalakit. Qërë? As, uj nuk dhe me piju, pashku me thonë. Pasha zote, ja, marrë ula me tonë. Ko, ska. Ti djallë, a më malë shërë mu se vë do me piduj? Që njëri vicë dhe pa kënoshtë, se në në qytetë s'kenë qështë të ujë, nuk e në qështë. Sa s'keni ujë ju atja? Oj, njëri s'kem ujë se neve po në nalin ujën. Po se jo një me pini vitë të cacullë? Unë njëri se harova më prezentu, unë jam Luli Vocër për Prishtinës. Unë jam Feridja për Katunit. Ej, njëri, shumë e mirë ko ke si Jennifer Lopez. Për një me? Po. E kush është ajo, të s'penjo? Është këngëtare. Këngëtare? Ja, unë nuk i përcjeli këto këngëtare, të në ma shumë i përcjeli kësime që të lija, këngëtare në djemë të vlaznimit, edhe dërve shoqen, edhe genta i smajlin, e shumë me shumë këngëtare të tjerë. E njëri, shumë e mirë ko ka? Për një me? Njëri, apo vjen të onë në Prishtin, në banë e sem masë në qohë, më dalim shkojnë në përbara, knashëm. Jo, në mbarë dhe në përkatën që të knash, në vishë e bari, në qërë? Jo, njeri, jo, bari, po, bari kështët, me, bari, thë nëna, një vend ku shkojnë me pi kafe, me pi soka, qështët, adi qështë, hajde ti të onë Prishtinë, onë e ti mësoj krejtë senet, njeri qartit, ka dhe krejtë, e? E, shuj, në ka një programi shkollë, dhe vjetë shkojmë. Fuck it, hajde shkojnë, së shkojnë. Hajde, hajde, Ska! Hajde, shkoj se shkoj programit. Mirëdita, të ndëruar miq, zyrtar të institucioneve të Republikës së Kosovës. Valojin ato rajtë se kërkosh ish për institucioneve. Të ndëruar pjesëmarrës dhe bashkëkatonar. Me rastin e 7 marsit, shkolla jonë ka organizuar një ceremoni festive, ku do të ndahen dhe mirë një oje për punëtorin më të mirë të arsimit, ta niftojmë për një fjallë rasti drejtorin e shkollës tonë. Juhu, thanks, falderit shumë, jo, njës, shumë falderit, a kini ftoft, a kini vrrrr, hej, që, hadi krejt njës, hadi krejt durt nëllt, kurën thëm lu, lu thëm i li, lu,
keni shumë behind kokit njerëz. Hey, ju, a dini çka ka kompjuteri? Shkollës kanë më majo, më një, më një, mos më apoj. Hey, njerë, njerë, mos më pengo më rapishe, që që kam buka të nërë sytë katër të më këshirë mu, shumir po foli. Më fali si më ndërbrej që kë, pra, unë jam lulli, që kë është aja shajq, është shumë i qartë, shumë i smut, shumë budal, unë e që dash kom e kënu një reptur për të, po, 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 Po vazhdojmë me programin, na falni për pak probleme që na ndodhin pak më herët. Ne i vijim është ceremonia ndarjes së mirënjohjeve. Për punëtorin më të mirë të arsimit në shkollën tonë. Ne ftojmë drejtorin e shkollës që ta ndajë mirënjohjen. Faleminderit shumë. Shumë faleminderit. Jam i nderuar shumë se me rastin e festës, falni se këtë harrova mi përshëndit. Të nderuar të pranishëm, jam shumë i lumtur dhe shumë i gëzuar që festojmë festën e 7 marsit në liri dhe pavarësi. Të nderuar të pranishëm, më shpicë këtë Fali, të nderuar të pranishëm, kam nderin që para juj që andaj mirënjohjen punëtorit më të mirë të kësaj shkolle, punëtorin me të palashmit, me guximshmi, e ai është Brahimi pra, Brahimi me mirënjohjen, punëtorin me i vjetër, me i palashmi, Brahim, urime, shpesoj që të vazhdoni me punën e juj, Falemshme, urime, mirë njoja, një duar të rëkiti, Luka. Egzoshi, pra mund të vazhdojmë tash në vijim me programin, falemderit shumë edhe njerës. Pra programin ton e vazhdojmë me një vjesh. Fjala është e vogël shumë. Fjala është e vogël shumë. Disa shkronja, disa rrokje, ajo rrjedh si mjalt e qëmsht me desmeqve, me des shokve. Fjala është e vogël shumë dhe ashpër dhe e bresht, ingre valit për që shkum, kur vërsulit në bearmesht. Fjala është e vogël shumë, të mbëlson avret si plumbi. Fjala është si një ur që lidh brigjet e një lume. Me kash, programi jun përfundoj. A për një koktej rasti, drejtoria jun ka organizuar për festën e 7 marsit. I ftojmë mysafirët. Emri të në kërë, të në gjithë për aftë. Në gjithë? Me gjithë atë që da. Spa? Me gjithë? Me gjithë njerë. Valoj ma vlo, pas ka intervenu Brahimi se të nevi që vëj se mu kanë pas mu ma dhonë. Le. Ta dhojnë vitin tjetër, më se bot mora. E, homovle. Unë vitin tjetër dalë të penzion. Kush më penzion? Prej minjua, psa kujtën se përbushë, djetar. Po, po, vesh, ku më dhonë kontributën e. E, duna me dalë publikisht më kapë me ta. Kuptim, ti më sus, nuk bënë. Nëse që të vetën poshtë. Jo, më shpa vete poshtë. Bash në elë dalë, loj me dalë, dojnë e garraj, drejtojnë, a gamita, ne isan duna me bo. Duna me nëzirë këtë po. Për zotën se ta shkoa program artistik. Mërë nuk rri kur. Rri mërë se ka koktel. Që ka? Koktel. Vish hatër jëtë. Vish hatër jëtë shyqë. Që kurs kësha nëjë.
Vi që ka rejhatri koktelit që sa për mu, ti ka të shku. Allah.